Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin tonë Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ja, si çfarë duhet të konsumoni nëse doni të kuroni refluksin e stomakut pa ilaçe? Dhimbjet dhe djegjet e stomakut shpesh janë pasojë e një sëmundje të fshehur në stomak. Quhet acidi reflux dhe është shumë i përhapur, pasi mund të shfaqet papritur në çdo fazë të jetës suaj. Pavarësisht kësaj, kjo sëmundje që shkakton dhimbje dhe djegje të vazhdueshme në të gjithë zonën e krahërorit, mund të jetë dëmshme për shëndetin tuaj. Nëse keni një stil jetese jo të rregullt dhe konsumoni vakte të mëdha, të cilat provokojnë stomakun, me siguri që do të prekeni nga acidi i refluksit. Kjo sëmundje kronike, megjithatë, nuk është vdekjeprurse, por është shumë e bezdisshme dhe mund të dëmtojë shumë stomakun gjatë jetës suaj. Prandaj masat për të parandaluar atë duhet jenë sa më të shpejta e pa efekte anësore. Hani me porcione në mënyrë që të mos zvuani nga refluksi i stomakut. Kujdesi për ushqimin fillon që nga mënyra e servirjes dhe e ngrënjes së tij. Për këtë sëmundje kaq specifike që lidhet me stomakun, kjo është më se thelbësore. Prandaj mundohuni të konsumoni gjithmonë racione të vogla, duke i përtypur ato ngadalë dhe mirë. Është e rëndësishme që stomaku juaj të mos jetë i mbushur plot, pasi në këtë gjendje do të provojë më shumë acid dhe shenjat e tij do të jenë më të mëdha. Haroni 3 vakte kryesore të ditës dhe shpërndajeni ato në vakte të vogla, të cilat mund i konsumoni orë pasore. Ushqimet e dëmshme mund të shkaktojnë refluks të stomakut. Evitimi disa ushqimeve të caktuara do të ishte një ndihmë e madhe për stomakun tuaj. Çdo gjë që e provokon stomakun është ndaluar. Këtu futen ushqimet me aciditet të lartë ose ato me djegës. Qëndroni larg qepëve, domateve, ushqimeve pikante, hudhrës, kafes, çokoladës, çajit dhe alkoolit. Nëse i konsumoni këto ushqime rregullisht dhe vuani nga acidi refluksit, mundohuni të evitoni ato dhe të eliminoni, pasi janë shkaktarët kryesor të reagimit të trupit tuaj. Evitoni pijet me gaz. Pijet me gaz krijojnë djegje dhe një sër reaksionesh të dëmshme për stomakun tuaj. Ndaj, mundohuni të evitoni ato sa më shumë. Qëndroni në mënyrë të duhur. Gjatë konsumimit të ushqimeve mundohuni të qëndroni ulur, e këtë bëheni pasi të keni mbaruar. Në këtë mënyrë, ushqimi do të kalojë me njërin në stomak dhe do të tretet shumë më lehtë. Kështu që evitoni gjumin pas drekës ose darkës dhe mos e konsumoni darkët në orën e vona. Mjekët thonë se ushqimi duhet të konsumohet 3 orë para se të shtriheni për të fjetur ose për të pushuar. Mos lëvizni shumë shpejt. Menjëherë pasi keni ngrënë, evitoni lëvizjet e forta fizike, vrapimin, ushtrimet dhe ecjet e shpejta. Nëse bëni një shëtitje të thjeshtë pas dreke ose pas darke nuk ka problem, por sforcimi menjëhershëm i trupit, siç mund të jetë palestra ose sportet e ndryshme me pesha, mund të shkaktojnë dëme në stomakun tuaj. Humbisni në peshë. Pesha e shtuar ju ndihmon që të luftoni kundër acidit dhe refluksit në stomakun tuaj, pasi sforcon trupin dhe shtyp stomakun. Prandaj mundohuni të mbani atë sa më nën kontroll dhe nëse jeni mbi peshë, mundohuni që të humbisni disa kilogram dhe kështu do të përmirësoni edhe refluksin e stomakut tuaj. Pirja e duhanit. Nëse jeni duhanpirës, duhet të hiqni dorë menjëherë nga pirja e cigareve. Nikotina që është përbërësi kryesor të cigaret ndikon keq në shëndetin e stomakut dhe në acidin e refluksit. Merrni parasysh këto këshilla dhe dhimbja dhe djegja ose acidi i refluksit do të pushojë gradualisht. Gjithashtu kujdesuni që të konsultoheni me një mjek specialist në mënyrë që të merrni të gjithë kujdesin e duhur për stomakun tuaj dhe të evitoni të problem. Refluksi gastroezofagal, i njohur ndryshe si sëmundja refluksit acid, është një sëmundje kronike e dëmtimit të mukozës së stomakut dhe ezofagut si rezultat i kthimit mbrapsht të acideve në stomak drejt ezofagut. Ai është një problem i zakonshëm që ju mund të mendoni se është i thjeshtë për të zbuluar dhe trajtuar. Por ka raste kur simptomat e refluksit acid mund të ngatruhen me një problem tjetër shëndetësor. Nëse lihet pa trajtuar, urthi mund të shkaktojë probleme serioze të shëndetit deri në sëmundje të rënda të organizmit. Ja cilat janë disa nga simptomat të zakonshme dhe të pazakonshme që tregojnë nëse keni refluks të acidit. Dhimbje në gjoks.
Dhimbja e gjoksit që shfaqet për shkak të kthimit mbrapsht të acideve në stomak drejt ezofagut është një nga simptomat e para të refluksit acid. Ka raste kur dhimbja mund të zgjasë më shumë dhe të jetë intensive më shumë se ç'pritej. Shumë njerëz e ngatrojnë urthin me sulmin në zemër. Nuk duhet të ignoroni asnjëherë dhimbjet e gjoksit, sidomos nëse përkeqësohen kur stërviteni ose vraponi. Nëse keni dhimbje gjoksi, konsultohuni me një mjek për të siguruar që nuk rrezikoni nga ataku në zemër. Dhimbja përkeqësohet edhe më shumë kur pushoni. Acidi që supozohet të qëndrojë në stomak ka më shumë mundësi të kalojë në ezofag, nëse qëndroni shtrirë ose përkulur, duke ju shkaktuar kështu urth. Dhimbje pas vaktit. Nëse po filloni të ndjeni dhimbje direkt pasi keni ngrënë, sidomos pas një vakti të bollshëm, do të thotë se stomaku juaj është i ngopur dhe përmbajtja e tij nuk ka ku të shkojë përveç se sipër. Shija e hidhur në gojë. Ndonjëherë acidi i kthyer mbrapsht nga stomaku mund të kalojë drejt pjesëve të pasme të fytit, duke lënë një shije të hidhur në gojë. Në raste më të rralla mund të shkaktojë koll. Nëse ndodh një gjë e tillë, është mirë që të shkoni menjëherë tek mjeku. Zëri i ngjirur. Mund të mendoni se jeni në fazën e parë të ftohjes, kur fillon të ngjiret zëri, por në fakt, ngjirja e tij mund të jetë tjetër simptom e urthit. Nëse acidi në stomak kalon në ezofag, mund të acarojë kordat zanore, duke shkaktuar ngritje të zërit. Sa i ngjiret direkt pas ngrënies, mund të keni refluks të acidit. Dhimbje të fytit. Dhimbja e fytit është një tjetër simptom klasike e ftohjes ose gripit, që mund të shkaktohet nga probleme me tretjen. Nëse ju dhem fyti vetëm pas ngrënies, mund të jeni duke vuajtur nga urthi. Ndryshe nga ftohja ose gripi, gjithsesi, kjo formë e dhimbjeve të fytit mund të jetë gjithashtu kronike. Nëse nuk keni simptoma të tjera si teshtime ose rruf, duhet të merrni në konsiderat refluksin e acidit. Të përzjera. E përzjera mund të shkaktohet nga shumë probleme shëndetësore, prandaj është e vështirë që t'ia trubohen refluksit acid. Megjithatë, te disa njerëz, e vetmja simptome e refluksit është e përzjera. Nëse keni të përzjera dhe nuk mund ta kuptoni pse, duhet të merrni më një herë konsideratë që të shkoni tek mjeku dhe të bëni një vizitë specifike. Vështirësi në gëlltitje. Me kalimin e kohës, cikli i vazhdueshëm i dëmtimit dhe shërimit pas refluksit acid shkakton ejnëtje në indet e poshtme të ezofagut, duke çuar në ngushtim të ezofagut dhe vështirësi në gëlltitje. Kolla. Shumë simptoma të sistemit respirator, si kolla kronike dhe gulqimet, mund të shkaktojnë gjithashtu për shkak të urtit, pasi acidi në stomak mund të kalojë edhe në mushkëri. Nëse keni vështirësi në frymëmarrje, sidomos më njëherë pas ngrënies, duhet të flisni me mjekun për të bërë testet e pashit. Test macacina acideve në ezofag për 24 orë dhe ndihmon për të përcaktuar nëse keni refluks acid ose jo. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Refluksi i stomakut mund të prek 1 në 6 persona, të gjitha grup moshat dhe të dyja gjinit. Sëmundjet e refluksit gastroezofagal janë sëmundjet më të shpeshta të ezofagut dhe kanë të bëjnë me rikthimin e sekrecioneve të stomakut në ezofag. Ky rikthim ndodh si pasojë e humbjes së tonusit të sfinkterit të poshtëm gastroezofagal, që ndodhet pikërisht në vend shkarkimin e ezofagut dhe stomakut. Ky sfinkter ka një valvul funksionale, e cila hapet sa herë që ushqimi ose pija shkon poshtë. Në rastin e humbjes së tonusit të kësaj valvule, ajo ngelet e hapur për një kohë shumë të gjatë dhe lëngjet gastrike rikthehen përsëri mbrapsht në ezofag. Një situatë e tillë ndodh në rastin e hernjes hitale, që është ngritja lartë e ezofagut të mukozës gastrike. Nëse sëmundja vazhdon për një kohë të gjatë dhe nuk trajtohet, shkakton dëme të mëdha në mukozën e ezofagut në trajtën e erozioneve ose ulçrave dhe më radhë në shfaqjen e sëmundjeve të rënda. Kyt dhoi çrregullimit shfaqet me simptoma të tilla si urth, të përzjera, dhimbje stomaku dhe djegje, dhimbje gjoksi, të vjedha, gromësima, ngopje të parakoshme ose çdo lloj dhimbje ose para atije të stomakut, djegje goje, dhimbje cervikale, ndjesi e mbytjes, kollë kronike, fërkimi i ushqimit në fyt, ndjenja e ngjecjes së diçkaje në fytin tuaj, era e keqe e gojës, ngjirje e zëri, dhimbje e veshit,
ngushtim të faringut, dhimbje fyti dhe ujë që mund të ketë në gojën tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndarni atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.